E, për rikthimin në studio të ndruar shikues, do të flasim në vazhdim për familjet strehuese. Në Kosovë është një numër sigurisht i familjeve strehuese, kemi folur edhe në të kaluarën, por aktualisht është një fushat që e ka edhe titulli i fushatës është gjithë interesant, hape derën, qele zemrën dhe bëhu familje strehuese, pra është një fushat për zhvillimin e strehimit familjar në Kosovë. Ideja është që të zërohet numri i atyre familjeve që janë të gatshëm që në gjirin e tyre, në familjen e tyre, në strehën e tyre të pranojnë fëmijë që janë pa përkujdesje prindërore për një periudhë të caktuar kohorës apo edhe për një periudhë më të gjatë kohore. Nuk e di sa janë nevojat, por kemi edhe mysafirin këtu që na tregon pak më tepër edhe për fushatën edhe për detajet tjera, edhe për atë se si mund të bëhemi një familje strehuese për dikë që vërtet është në një situatë jo të mirë edhe ose disa fëmijë që mund të kenë kaluar nëpër periudha të vështira të jetës së tyre. Është Albana Hoti nga organizata për fëmijët pa kujdes prindëror, OFAP kështu njihet me këtë shkurtesë. Organizata. Mirëmëngjesim, mirë se erdhe, Albana. Mirëmëngjes, mirë Sergej. Faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Për me tregu pak më tepër për fushatën edhe për këtë projektin edhe për këtë punën që bëhet nga ju edhe tek ato familje mande strehuese. Po në fakt, a flasim për projektin, çfarë është ideja e projektit? Edhe një organizatë, një projekt që është nga viti 2000 apo jo, duke parë nevojën më njëherë pothuajse pas përfundimit të luftës. Po, strehimi familjar si formë mbrojtjes së fëmijëve ka nisur aplikuar më njëherë pas luftës në Kosovë, kur dihet që shumë fëmijë kanë mbetur pa përkujdesje prindërore si pasojë humbjes së prindërve gjatë periudhës së luftës. Kampanja Hape derën, qele zemrën, bëhe familje strehuese është një kampanjë që zhvillohet në kuadër të projektit në bashkëpunim me UNICEF dhe të mbështetur nga USAID, në bashkëpunim të ngushtë dhe partneritet me Ministrinë e Drejtësisë, në bashkëpunim me koalicionin e OEQ-ve për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe organizata tjera partnere në fushën e mbrojtjes së të drejtave të fëmijëve. Strehimi familjar si formë e mbrojtjes së fëmijëve në Kosovë aplikohet në dy forma: strehimi familjar brenda farefisit dhe strehimi familjar jashtë farefisit. Strehimi familjar brenda farefisit nënkupton vendosjen e fëmijëve pa përkujdesje prindërore tek të afërmit apo familjet me të cilat fëmijët kanë lidhje gjaku, ndërsa strehimi familjar alternativ apo jashtë farefisit aplikohet në rastet kur është i pamundur vendosja në strehimin familjar brenda farefisit dhe për arsye të ndryshme mund të jenë fëmijë të braktisur, fëmijë të keq trajtuar, fëmijë të neglizhuar, fëmijë që për çfarë do. Prindrit ndoshta? Jo, domosdoshmërisht. Po edhe ata mund të jenë fëmijë të abuzuar, fëmijë të keq trajtuar, fëmijë që për çfarë do arsye shteti vendos që ambientin rritja e tyre në ambientin e tyre familjar dhe biologjik nuk është në dobin apo në interesin më të lartë të tyre. Dhe në këto raste, këta fëmijë dërgohen në strehim alternativ. Aktualisht, kemi diku 35 familje strehuese të cilat ofrojnë shërbime për këta fëmijë, 24 orë, kujdes, dashuri dhe bëhen modeli më i miri familjes për fëmijët në nevojë dhe pa përkujdesje prindërore. Okej. Hajde flasim edhe për nevojat që mund të jenë shumë më të mëdha se 35 familje, apo jo që kanë hapur derën edhe kanë çelur zemrën, por në fakt sa fëmijë kemi aktualisht? Ai kemi një të dhënë, ta zëm pa kujdes prindërore. Sipas të dhënave nga Departamenti për Politika Sociale dhe Familjare, që aktualisht është në kuadër të Ministrisë së Drejtësisë, numri sillet rreth 50, por ky numër varion. Aktualisht kemi 54 fëmijë të vendosur në strehim familjar tek farefisi dhe nevojë, më falni, jo tek farefisi, por në strehim familjar alternativ. Tek farefisi kemi mbi 400 fëmijë. Mbi 400 fëmijë. Po. Mirë po, nevoja për zgjerimin e familjeve strehuese dhe për zhvillimin e strehimit familjar alternativ është më së domosdoshme sepse kemi rritje të rasteve të abuzimit, dhunës ndaj fëmijëve nga familjet e tyre biologjike. Kështu që nevoja për të bërë familje strehuese është më së domosdoshme. Ai bën që po reagon më shpejt shteti edhe më tepër shteti, ta zon kur kemi mbi 400 fëmijë, 450 për shkakun se i llogarisin edhe këta që janë qoftë në strehim familjar, qoftë në strehim alternativ, apo thjesht po rriten rastet e abuzimeve të ndryshme ose si më thon si thatë ju, ambienti ku rriten ata fëmijë nuk është më i miri. Ne të dhënat globale aktualisht referojnë që numri i dhunës, sidomos edhe pas periudhës së pandemisë, është rritur në nivel global. Dhuna në familje në përgjithësi është ka shënuar një trend në rritje, kështu që dhe Kosova nuk bën përjashtim në këtë proces. Shteti po reagon, strehimi familjar është duke u zhvilluar, Ministria e Drejtësisë gjithsesi
ministri Albulena Haxhiu, cilën e falenderojmë jashtëzakonisht shumë. Kampania është hap me 1 qershor. Dhe ka marrë vendim që të rritet mbështetja për fëmijët e vendosur në strehim familjar. Të rritet mbështetja financiare për fëmijët e vendosur në strehim familjar. Shuma deri tash ka qenë 250 euro për fëmijë me zhvillim tipik, dhe nga kjo shumë është bërë 350, dhe ka qenë 350 euro për fëmijët që kanë ndonjë sëmundje apo janë me aftësi të kufizuar, dhe është bërë 450 euro. Dhe më të është rritur, po, është rritur për 100 euro me vendimin e ministres Haxhiu në mbështetje të fëmijëve pa kujdesje prindërore. Okej. Hajde po flasim tash edhe për detajet. A janë 35 familje në listë apo jo? Që janë familje që janë në këtë listë ka herë apo jo? Që si është marrë një fëmijë, andaj ai fëmijë mund të gjejë një strehë tjetër ose mund të kthehet te familja, edhe kjo familja strehuese merr një fëmijë tjetër apo jo. Do thonë janë familje që pak a shumë, thojza, ose ndoshta pa thojza, janë bashkëpunëtor të projektit. Familje strehuese janë bashkëpunëtore të projektit, janë bashkëpunëtore të qendrave për punë sociale që janë institucioni në vijën e parë të frontit dhe OFAP ka bashkëpunim shumë të ngushtë me qendra për punë sociale. Ato licencohen nga ministria, ato trajnohen vazhdimisht, monitorohen në mënyrë të vazhdueshme dhe ofrojnë kujdes dhe dashuri për fëmijët gjatë kohës sa ata qëndrojnë aty. Organizohen për fëmijët të çfarë moshave? 0 deri 18. 0 deri 18. Sa është fëmija më i vogël që është nëpër familje strehuese? 0, 2 muaj. I sapo lindur? Po, mund të jetë fëmijë i braktisur, është i sapo lindur. Edhe në të raste është një familje strehuese që e merr një përgjegjësi të tilla. Është gjithmonë. Mirë po, ne kemi tani nevojën për zgjerimin e familjeve strehuese. Jo, po flasim, jo, ta jap hapsinë, vetëm okay. më intereson detajet se nuk duam të shku kështu thjesht pa e kuptuar deri në detaj se ka familje që thjesht potencialisht mund të jenë familje, si më thon, strehuese, por që i don këto informacione. Ta zëm, pse është më mirë një familje strehuese se një qendër? Sipas konventës së për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe politikave globale për mbrojtjen e interesit më të lartë të fëmijëve, është në interesin më të lartë të fëmijët që ai të rritet në familje, që ai të njihet me modelin e një familje, të di rolet. Edhe pse nuk është familja biologjike e tij. Edhe pse nuk është familja biologjike e tij, e rëndësishme është që ai të kuptojë rolet brenda një familje, të marrë shembullin dhe modelin më pozitiv të mundshëm në mënyrë që ai të bëhet i dobishëm për shoqërinë dhe komunitetin ku jeton. Të gjitha politikat aktuale janë, dhe më thënë, drejt deinstitucionalizimit dhe zhvillimit të strehimit familjar si forma më e mirë mbrojtjes. Se është treguar si formë shumë më e mirë, apo jo, më efikase. Po. Edhe më e dobishme për fëmijën, apo jo, që rritet në një strehë familjare. Gjithmonë. Në fakt, kush mund bëhet një familje strehuese? Qysh i rekrutoni këto familje? Si lajmërohen? Familjet strehuese duhet të lajmërohen në qendrën për punë sociale. Familjet e interesuara për të bërë familje strehuese mund të orientohen në qendrën për punë sociale në komunën e tyre. Aty që i kemi sa qendra për punë sociale se cila komune ka qendrën për punë sociale, po. Është institucioni i parë ku ata duhet të adresohen, apo mund të kontaktojnë direkt organizatën OFAP përmes rrjeteve sociale, përmes numrit të telefonit, në të gjitha format e komunikimit me shkrim dhe elektronik. Ato duhet të lajmërohen në qendrën për punë sociale, aty do të njoftohen për kritere dhe dispozita të cilat duhet t'i ndjekin për të bërë familje strehuese. Janë disa kritere të përcaktuara, kritere ligjore, të cilat duhet të ketë hapësirë të mjaftueshme në shtëpi, dhe më duhet të ketë hapësirë të mjaftueshme, duhet të mos jetë në nënhetime, duhet që të gjithë antarët e familjes të pranojnë fëmijën në familjen e tyre, të jenë të gatshëm me pranu, përveç prindërve duhet të intervistohen dhe pyeten edhe fëmijët e tyre biologjik. Nëse ata janë të gatshëm që a do familja gjithsesi të ketë fëmijë biologjik, a mund të edhe të ketë azëm fëmijët më të rritur në përstudime, azëm? Po, mund të ketë. Ne kemi familje aktualisht të cilët fëmijët i kanë më të rritur, kanë jetë të ndarë, të pavarur dhe ata kanë vendosur një mirëqenie dhe janë po, kanë një mirëqenie dhe siguri financiare dhe janë të gatshëm, u mjafton motivi i tyre human për me u kujdes për fëmijët në nevojë. Po si keni më shumë shef? A është një familje që ta zonë i ka fëmi duke u rrit, edhe rrjedhimisht do të mërtë edhe një fëmi aty edhe në, si përton, në atë sofrën e ty në ta kenë një fëmi tjetër? A është kjo ma mirë? Plotësisht subjektive, ne
nuk mund përcaktojmë nëse është më mirë ose më pak jo mirë. Në këtë rast është e rëndësishme që familia të jetë shëndosh, që familia të ketë një mirëqenje të përgjithshme dhe të siguroj një ambient sa më të ngrohtë dhe sa më të afërt për fëmijën, të cilit i mungon kujdesi familjar. Deri sa gjatë mund të rri ai fëmijë në atë familje? Mvaret nga rastet, mvaret nga arsyet për të cilat fëmiu është vendosur në strehin familjar, është qendra për punë sociale dhe është gjykata e cila vendos për periudhën dhe si shkon procedura e zgjidhjes së statutit të tyre juridik. Fëmijët mund të kthehen në familjen e tyre biologjike apo mund të vazhdojnë tutje për adoptim. I gjithë procesi dhe gjithë cilimi... A mund të rinë dhe ma gjatë të moshën 18 vjeçare për shembull? Po, ka pas raste. Ka pas raste të cilat kanë qëndru dhe në moshën. Edhe mi sigur që ta lidhen asë qëmë sa që harrojnë kush është edhe që si ka prindit të vetë ose si ka vllai motër ata. Jashtë zakonisht shumë po. Mirë po, organizata OFAP është aty për me punu për aspektin psikosocial, duke ofru këshillime me psikolog, pedagog dhe punëtor social gjatë kohës së qëndrimit të tyre në strehin familjar. Për fëmijët edhe për familjen. Edhe për fëmijët edhe për familjet. Sepse ne kemi procesin më të vështirë kur fëmijët ndahen nga familjet. Ta zëmë është marrë vendimi që një fëmijë të shkojë në adoptim, familja duhet të përgatitet për procesin e ndarjes në të njëjtën kohë edhe fëmiu për procesin e shkëputjes, sepse kanë kaluar një periudhë relativisht të gjatë, të bukur, të mirë gjatë strehimit familjar edhe është e pashmangshme që krijojmë lidhje emocionale, kështu që punojmë absolutisht edhe me familjen, edhe me fëmijën në mënyrë që ta bëjmë sa më të lehtë dhe sa më të pranueshëm gjithë këtë proces. A, si më thonë, cili është hezitimi më i madh që mund ta ketë një familje strehuese? Se po e paramendoj për shkak dikush mund ta ketë edhe atë idenë që po e marr një fëmijë, po prindrit e tyre mund të kenë probleme dhe mandej mund të më akuzojë mua dikush pse ke marr një fëmijë dhe po e rrit fëmijën tim, nëse veç un jam, si më thonë, jam aty. A mund të ketë raste të tilla dhe ju ai pastroni këtu, si më thonë, këto dilema që mund të ketë dikush? E para, fëmijët kanë të drejtën e plotë të konfidencialitetit, e ruajtjes së konfidencialitetit të tyre. Kuptohet që nuk dihet cilën familje janë. Relativisht se disa mund nuk dihet, për shkak se mund të kemi raste për shembull që fëmijët kanë ndoshta prindin e burgosur për arsye të ndryshme, ka kryer vepra penale, edhe duhet të ruhet në kontekstin ton kulturor, duhet të ruhet privatësia e të dy palëve në mënyrë që të mos cënojmë në asnjë formë të drejta dhe mirëqenjen e fëmijët. Mirë po është qendra për punë sociale ajo që menaxhon rastet, ajo që kujdeset për të dy palët në mënyrë që të mos cënohet e drejta, privatësia, liria dhe i gjithë mirëqenja, qoftë e familjes strehuese, qoftë e fëmijëve në strehim. Mirë po, ne nuk kemi shumë raste të tilla ku është e pashmangshme, ta zëmë është ndaluar komunikimi, përkundrazi inkurajohet në mënyrë që të ruhen lidhjet me familjen biologjike, shtjerën të gjithë mekanizmat që të ruhet bërthama, që të ruhet familja biologjike, dhe vetëm në rastet kur një gjë e tillë është e pamundur, atëherë aplikohen forma tjera, një ndërto që është adoptim. Po për shkakun një fëmijë i Prishtinës, potencialisht do të ishte mirë të shkonte te një familje në Prishtinë ose në rrethin e Prishtinës apo e bëni nuk e shikoni kështu. Në fakt është e përcaktuar që çdo komunë të ketë së paku 3 familje strehuese. Mirë, po në rastet nuk i kemi. Në rastet kur kjo gjë është e pamundur, atëherë duhet se nuk i kemi familje strehuese në të gjitha komunat. Kemi disa komuna, për shembull Gjakova, Prizreni, Prishtina, Gjilani, Ferizaj, Obiliqi, Fushkosova kanë familje strehuese, mirë po komunat e tjera nuk kemi familje strehuese. Dhe në mënyrë obligative, fëmijët nga këto komuna duhet të vendosen aty ku strehimi familjar është i zhvilluar. Pra na edhe është kjo kampanjë, po. Gjetët familja me ofert, a? Po. Familja më ofert apo më e përshtatshme, sepse edhe familjet gjatë trajnimeve të tyre profilizohen. Ka familje për shembull të cilat pranojnë fëmijë me aftësi të kufizuar, janë të trajnuara dhe të profilizuara në këtë drejtim, marrin mbështetje të vazhdueshme në kuptimin e njohuritë. Është pak më sfiduese realisht me gjithë familjet që janë gatshme me pranu fëmijë që mund të kenë probleme.
është sfiduese, është sfiduese patjetër, mirë po ajo që është e rëndësishme të kuptojnë është që familja nuk është asnjëherë vetëm. Është vazhdimisht në mbështetjen e mekanizmave institucional, organizatave që ofrojnë shërbime edhe aktorëve tjerë të përfshirë në këtë proces. Po, në bazë të kësaj përvoje, domethënë kemi një përvojë 20 e sa, 3 vjeçare apo jo, që nga viti 2000 kur e kemi qendrën, e kemi këto familje strehuese, çfarë është sfida kryesore për një familje? Familje strehuese deri tash janë ballafaqur me sfida të ndryshme, mirë po nëse mund ta përmbledhim në një komponent kështu, mund të themi se është mungesa vedisimit të qytetarëve dhe të aktorëve tjerë që duhet të përfshirë në këtë proces realisht, është mungesa informacionit që krijon barriera të panevojshme. Për shembull, njëra nga ato është mungesa informacioni nga stafi shëndetësor. Në shtëpitë e shëndetit, kur ata dërgojnë fëmijët për kontrola rutinore apo sipas nevojës, doktorët nuk janë të informuar për strehimin familjar dhe për ruajtjen e të drejtës së konfidencialitetit dhe ka raste për shembull kur kërkojnë të dhëna të cilat nuk duhet i kërkojnë dhe nuk është e nevojshme t'i kërkojnë, kështu që është nëse mund ta përmbledhim si tërësi është mungesa e dijes së përgjithshme dhe mungesa informacioni nga aktorë të ndryshëm për strehimin familjar si formë mbrojtjes që do duhet të kishin këto informacione. Po besoj që me kampanjën. Se po duket që gojja, si më thon, bazike kjo. Po, si informacion. Po dërgoni këtu nëpër ambulancë, mandje jep jani po, aty në me kampanjën e re janë paraqitur shumë aktivitete në cilat do të përfshihen të gjithë aktorët ku pas hulumtimeve kemi arrit në përfundime që duhet të informohen për të ruajtur mirëqenien e këtyre fëmijëve. E po më intereson edhe diçka se përmendët më herët që familja strehuese duhet të ketë një mirëqenie, duhet të ketë një rehatie para aty, po mandej të ketë një mirëqenie sa i përket të ketë hapësinë në shtëpi dhe sa i përket anës financiare të jetë mirë. Po përndryshe, mandej familjet marrin një kost të çështë përmendët më herët, sa për mi mbulu për nevojat e fëmijëve, shpenzimet e fëmisë, apo jo, që mos me harxhu familja për fëmijë, që është rrit, apo jo, tash ka qenë 250, po një kohë gjatë më i mend që ka qenë 250, tash që ka bërë 350, është bërë nga, nëse nuk ka bëj, vendimi ka hynë fuqi nga qershori, jo, nuk është pak, por ndoshta është e pamjaftueshme për me pagu vullnetin, nevojat dhe sfidat që ndodhin gjatë procesit në shërbimin që ofrojnë këto familje. A mund një familje për shkak të marrë më shumë se një fëmijë, ose rrjedhimisht nëse janë vëlla, motër, a dy tre fëmijë një familje? Po. A tentoni me të ndonjë? Nuk ndahen, jo. Vetëm në raste ndoshta përjashtime të rasteve kur një gjë e tillë është e pamundur, përndryshe fëmijët nga një familje nuk ndahen. Nuk ndahen. Po për shkak nëse një familje merr dy fëmijë, don më marr dy fëmijë, merr 700 apo jo? Kemi aktualisht, po, kemi familje që kanë strehem 2 ose 3 fëmijë, janë vëllezër dhe motra, edhe për secilin fëmijë kuptohet po shteti mbulon nevojat në shumën që e cekëm. Po nëse ka pra probleme, veç këtu me rritheksu, probleme ose aftësi të kuvizuar a fëmijët që ka probleme të në natyrë tjetër janë 450. Çka nëse koste për shembull për një fëmijë është më e lartë se aq? Kuptimin asaj që mund të ketë një terapi po, që kushton. Qendra për punë sociale dhe komunat faktikisht e aplikojnë disa prej komunave, e aplikojnë si metodologji dhe bojnë edhe rimbursimin e barnave dhe shpenzimeve që ata kalojnë nëse, nëse ata fëmijët kanë nevojë për rehabilitim apo për kujdesje shëndetësore. Okej, për cilin region kemi më shumë nevojë për me u bë ftesë familjeve? A gjithandej? Faktikisht kemi gjithandej nevojë, duke u nis prej Prishtinës kuptohet sepse kemi një popullat më të dendur dhe rastet normal që janë në numër më të A kemi nevojë për familje, për asko lidhje, s'ka rëndësi viset rurale, urbane? Jo, absolutisht, jo, nuk ka asnjë rëndësi. Të gjitha rajonet e Kosovës pa përjashtim, mirë po fokusi të jetë në komunat ku nuk kemi familje strehuese, duke fillu prej rajonit të Mitrovicës, që nuk kemi familje strehuese. Nuk kemi fare? Vushtrim, Mitrovic, jo, nuk kemi fare. A kemi pas ma herët? Ka pas ma herët, por nuk ka qenë një numër i madhë. Kanë qenë një ose dy familje, cilat me kohën jenë largu si familje strehuese. Fajde Mitrovic, hapë në derën qelë në zemrën. Hapë në derën qelë në zemrën, bëhu një familje strehuese. Kemi edhe rajone tjera, kemi Pejën, kemi komunën e Deçanit, kemi... Ku kemi nevoj? Ku kemi nevoj. Mm-hmm. Është Peja, Deçani, Uniku, kemi...
komunat e vogla, kryesisht, që është Malisheva, kemi... Pra, gjithandej, realisht. Gjithandej Kosovës, po. Po, sa familje, për shumë, mendoni që kishin me qenë strehuse, kishin me qenë me përtheku nevojë? Në fakt, ne kemi për qëllim që deri vitin e ardhshëm, të arrime i bot deri në 100 familje strehuese. Me gati me dyfishua? Me dyfishu numrin e familjeve, për shkak se nevoja është e jashtëzakonshme, kemi shumë nevojë për rritjen e numrit të familjeve strehuese dhe familjet aktuale, cilat janë me një përvojë 20 veçare mesatarisht në Kosovë, kanë bërë një përvojë relativisht të lartë, mosha, pensioni, kanë kaluar vite, ka kaluar kohë, kështu që nevoja për familjet reja strehuese është e domosdoshme. Gjithmonë, edhe unë jam i sigurt që solidariteti s'ka munguar asnjëherë, apo jo, domethënë edhe është mirë kur edhe shteti e institucionet i qëndrojnë afër një familje dhe thjesht tek e fundit secili mund të bëjë më tepër, apo jo, të dalë për te vetvetes, të bëjë më tepër për një fëmijë që mund të ketë nevojë për një, si më thonë, për një stretë ngrohtë, apo jo, edhe për dashni që është mund të ofroj veç një familje. Albana, nëse nuk e diçka, në i thirë që harru me në dualisht, shumë të thirja është shumë e shkurëtër, shumë e bukur, hape derën, që në zemrën. E, keni matën shumë të gjithëm, bëllqeju. Bëhu familje strehuese, sepse në shqiptarët kemi qenë solidar gjatë gjithjetës, kështu që kemi qenë zemrën në shumë raste dhe nevoja të ndryshme, kështu që pse të mos e hapim derën edhe zemrën tani për fëmijët në nevojë që janë fëmijët e këtij vendi. Për ndryshe 14 qershori çfarë thot? Si dot? Më thot që bëj 30 vjet dhe më thot që është një nga ditët e shlirimit okay. të vendit. Të një prej qyteteve tona. Po, që urime ditë lindjen Albana. Faleminderit shumë. Shëndetet gjithë mirat. Shumë faleminderit. Edhe kjo energjimet për cilë gjithjetë, kjo energjie mirë, faleminderit shumë. Për mendimin e të tjerë.